Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në Report Televizion së pari do një me zhvillimet më të rëndësishme. Deri në këto momente, ndjekim titujt kryesor. Report Televizion ka siguruar foton e Habib Rexhës, autori vrasjes në Kavajt Arjan Gosë, sa i shfaqet paraplegjik me një dorë, duke u shfaqur me pistolet në dorën e majtë me cilën qëlloj me implum në kokë viktimën në sytë të atit. Kamerat e sigurisë zbulojnë dinamikën e vrasjes në Kavaj të Arjan Gosës. Report Televizion mëson se autori mund të fshihet në fshatrat e Durrësit sipas drejtimit nga iku pasi kreu krimin. Policia dyshon edhe të ketë ikur në vendin e lindjes në Kukës. Prania e 24.000 trupave ushtarake në Shqipëri tregon se ka ardhur koha të marrin përgjegjësitë tona ndaj sfidave, veçoi presidenti Begaj në ceremoninë e mikpritjes. Vendi vendoset në nivel të lartë respektin ndërkombëtar, tha kryeministri i vendit Edi Rama, ndërsa sot bashk po bëjmë më shumë, u shpreh ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë Yuri Kim. Seanca për inceneratorin e fjelit paraqiten gjatë ditës sot me në seanc Lefter Koka dhe Alqi Blako. Sot pritet që gjykata të shprehet nëse do të pranojë apo jo gjykim të shkurtuar në seanc edhe Arben Dervishi. Prokuroria e Tiranës hap hetimet për rrethanat e përfundimit në koma të Jani Rustemi, 2 ditë pas arrestimit për vjedhjen e një tapeti dhe një palatlete. 27 vjeçari u nda nga jeta në spital. Nëna e tij akuzon policinë, sot familjarët do të protestojnë.